Kelmen Balili, e etiketuar ndryshe si Escobar i Ballkanit, do të vuajë 10 vite burgim. Vendimi u shpall nga treshja e gjyqtarëve të krimeve të rënda e kryesuar nga Flora Hajredinaj. Gjykata e shpalli të fajshëm Balilin për të katër akuzat e ngritura nga prokuroria, konkretisht për trafikim të lëndëve narkotike në kuadër të grupit kriminal, u dënua me 14 vjet. Për grupin kriminal me 2 vjet e 6 muaj, për refuzimin për të deklaruar pasurinë me 6 muaj dhe për pastrim parash me 5 vjet. Me bashkimin e vendimeve dhe për shkak të gjykimit të shkurtuar ndaj tij, u mor vendimi për 10 vjet burgim. Më herët avokati mbrojtës Theodori Sollaku pretendoi pafajsinë për të akuzuarin. Në një material prej 40 faqesh, ai tha se provat e vetme të prokurorisë, që ishin përgjimet, nuk vërtetonin që Balili është pjesë e grupit kriminal, madje sipas tij nuk është bërë asnjë ekspertim zëri. Balili do të vuajë dënimin në një burg të sigurisë lart. I pranishëm në seancë ai nuk foli, ndërsa aty ishin edhe familjarë të tij.